Hërëse të dalimi të njëjarëja të ajo që sa po njëse me sa duke të hipokrizisi elektorale i rëdi fundi dhe jemi këthyër të në gjithë në drejtimet në, në normalitet, mm -hmm. në sak dhe në realitet, me vrasje, mashtrime, dosje gjysore dhe njëjarëjet për dishmërisë tonë që lidhen pa zjithmërisht me institucionet e, to, e dopta. është një rast uh, që besoj do kemi të reja jeshtë zakonisht shumë ditet në vijim, aktualisht ne jemi vetëm në kuadrën e dushmisë zonjës e cila është arrestuar Uhum. për mashtrim dhe për vetësimin i shumë e jërë zakonisht shumë të madhe për i 570.000 eurosh. Për mëndën emra, jërë zakonisht një orë botës politikës, si kurse është ishtë deputeti të ndoshi aktualisht krevi Parti Social Demokrati, si din zjedhet e fundit u kësu edhe një faktor kytë në fitorin për betejnë e shkodrës apo dhe shumë zonan verit vëndit, duke rënditur dhe partije e tretë më zgabohen në vënd përmëndet ishë prokurori Ariam Doj, si një person i cili është avokat që do ndërhynte për qështë në gjysore të masakrës e Velipojës. Duhet kujtojmë që Ariam Doj për posë se ishë karkuar nga vetingu, është dhe një nga prokurorit i cili i mbjetoj një atentati në durës në mbikalimin e shkozetit, ku për fatkesh... Me rumin e shiakut, Po, me rumin e uh -huh. shiakut, ku mbeti i vdegur shoferi ti do me thonë, pretendoj që Arjan ka premtuar se do dërhy në qështën gjysore të familje Sferat Saku. Do të kemi parasyrë zë e konfliktit, njësë në qëshorë një të 2021, kur për të një konflikti prëndësie dhe qështë e shëzlongjes, mbedhen 4 vrarë dhe 2 plagosur, asë kohen nëse e mbaj ka qenë dhe një djali ri, i cili e kishe vetëm dit në partë punës, muzeum e Zeneli, i cili u gjetë me një shumë, pa, vogël, parash me një shumë vogël parash, ishte i rritur jetim pasi nuk e kishe babajnë dhe nënën e ti e lanë u kushte jërë vështira ekonomike dhe sot për i rikëthemi asaj të qështje, kur për flasim për qindra mira euro, për ndërhyrë në vendime gjysore, kjo është vetëm për të kuptuar pak kontekstin.